Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. إنها العلياء تبغي مسلما، أنت عنوان لأمجاد الأولى، فاهجر الأوحال واصعد في السماء، فاهجر الأوحال واصعد في السماء، فارتقي في الخير وارقى أفقا، إنها العلياء تبغي مسلما. Paqja, shpëtimi dhe selavatet qofshin mbi më të dashurin tonë Muhammedin alayhi salam, mbi familjen e tij, mbi shokët e tij dhe mbi gjithë ata të cilët e ndjekin rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Ndoshta s'është vonë e uru Kurban Bayramin edhe një herë pra gjithëve, duke lutur Allahun xhaleshanu që këto ditë të ibadetit të cilat kaluan edhe ato ibadete që i kemi bërë janë të pranueshme te Allahu xhaleshanuhu, sepse gjithçka që njeriu vepron, angazhohet, pra bën në këtë botë, shpresa e fundit e tij është që atë mund atë angazhim të vetin ta e gjetë Allahu xhaleshanuhu, sepse më e keq është e insani kur lodhet, angazhohet në çështjet e ibadetit, po kur shkon te Allahu xhaleshanuhu ato nuk i gje. Arsyet janë të shumta pse njeriu nuk mundet ato punë që i ka vepruar nesër te Allahu xhaleshanuhu nuk i ka. Dyftërsia, sypërfaqja që i thëmë neve, me ban përmendja, ke bon një punë, ke përmend tjetrit, e të ndryshme këto. Por sot kem një temë e cila rrallë herë dhe më thonë ne o gjallart përqendrohemi kësi gjana. Edhe mas shumë të çka përqendrohemi kur punoj me xhamat, është ajo nga ana e jashtme që punoj me xhamat. Por nga ajo brenda që është më rrezikshme, shumë pak folim rreth asaj. E kemi fjalën për smundjet e brendshme. Për ato të jashtmet, le të mirën ato që i shohim neve, smundjet fizike që i thojmë, janë punë të doktorëve, të mjekëve. Po edhe ato e kanë dy lloje janë. Ato mrena edhe ato jashtë shihen. Ato plagë që bëhen, dëmtime që bëhen mrena, më vështirë mi shërue. Edhe më vështirë mi diagnozue, mi gjetë diagnozën apo nga po vjen. Kurse këto të jashtme më të lehta. Një varre ka, shihet. Shpesh njerëzit to jashtë edhe vetë i shnoshin një shpashkute të mjeku. Edhe të ne kemi ato smundje sa janë, domethënë, të brendshme edhe të jashtme. Smundje shpirtërore. Që kur i shohim, njëjtë na bjerë, sikur ato që tham fizike, trupore që i kemi, e që janë të brendshme, më të vështira më shëru, më gjetë më shëru, njëjtë edhe në dinin ton, pra i kemi që tregojnë pra ulemaja, ato smundje që janë të brendshme, e që janë më vështirë shërohen se sa këto të jashtmet. Për mi dallu më lehtë, për me kuptuar se çka po folim atutje, mas pari mund të tregojmë se ato të jashtmet i din gjithë. Alkooli, zinaja, mbytja, ta mysesh dikon. Do thonë janë që duken, gjinaje, nuk fal namazin, që duket e jashtme. Kurse ato të brendshme, e të fshefta që janë, ato të, domethënë, jo lehtë mund t'i vrejnë. Njeriu mund të jetë i smur me ta, po nuk e vrejnë. Nuk e dallon se ajo është i smur me as smundje të brendshme. Ndryshe nga ato që i kemi të jashtme që thëjmë neve, gjinat e jashtme që i bën njeriu. Për shembull se fal namazin, e din që ka bërë diçka. Hetohet me njerë, 5 vakte, një se ke fal, një ke lënë, po dihet. Ky bozëna, po dihet, domethënë, nuk ka ndonjë çka që ki dilemën ato. Po këto të brendshmet, jo çdo kush i vren, jo çdo kush i heton se është i goditën prej sajna.
Pra ato janë më të rrezikshme. Sepse këto shkatrojnë veprat e njeriut. Pra ato njeri kur i merr hapat e parë për të bërë gjinohe, duhet mas pari tjeti prisht mbrana, për me reflektu mandaj ato jashtë. Pra pa u prish mbrana, vështirë është prishesh për jashta. Prandaj pejgamberi alayhis salatu wasalam ka thonë se është një copë mishi në trupin e njeriut, nëse prishet ajo, prishet e tër trupi. Ka thonë është zemra. Domethënë diçka po fillon prej mbrana, po reflekton mandej për jashta. E para atyre është dhe më rrezikshme për gjithave është qibri, mendjemasia. Domethënë të një njoftë është qibri. Po nga ajo që njerëzit tu largu prej dini, edhe këto farterme që kemi pasur dikur, ma vjetët i kanë ditën, që ka qibri, tash të ka të rritë ma jo. Qibri, apo mendjemasia, që Allahu Gjellëshanuhu për shkak kësaj smuje që e kishte iblisi, e largoj pra rahmetit ti. Pra imami, nëse mund me thonë nuk e kështu, udhëheqësi i mendje mëdhejve ka qenë shejtani. I pari cili ngriti kokën apo kryt kundër Allahu Gjellëshanuhu ka qenë iblisi. Edhe asgjë nuk e boni ta largon prej rahmetit mëshirës së Allahu Gjellëshanuhu, vetëm se mendjemasia e tij që ka pasur ai. Prandaj Allahu Gjellëshanuhu në Kur'an na tregon për ta kur me vetë Allahu Gjellëshanuhu debaton. Thot ana khairun minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Unë jam më i mirë se ai. Pra po thot për Ademin alayhis salam. Mu më krijove nga zjarri, kurse ata më krijove nga dheu, balta. Iblisi apo shejtani është një çudi se mendje madhi e shet vërtetën, por e mohon. Kjo është puna e mendje madhit. Nuk kam të bëj këtu me ignorancën apo me padijen e një njeri. Jo. Ne kemi të bëjmë, të mendje madhi është ai njeri i cili e sheh hakin edhe mundohet ta lufton ato. Kjo është mendje madhi. Iblisi nuk është se nuk ka pa të vërtetën. Jo. Përkundrazi, ndoshta pak kush e di se ku iblisi mrinin në atë shkallë saqë tjetë edhe njerëzit mos mund ta dallojnë as pi me laçeve apo është prej xhinëve. Shumë prej nesh, do të thonë këtu në millet e përzin. U kon me laçe, nuk u kon me laçe. Prandaj ka disa varianta që thonë se si arriti iblisi të mrin shkallën e të bën ibadet bashkë me laçet, apo të qellojmë me laçet, kur Allahu Gjellëshanu në atë moment e urdhoi të binë sejdë me laçet, edhe ato e kapi ai urdhër. Si mrin idetë ajo. Ka disa variante prej tyre më kryesorëve që i përmendin është se ai ka qenë afër me laçeve për arsye se i mirte lajmet. Përmes me laçeve, lajmet që Allahu Gjellëshanu ja përcillte tek e xhint i mirë ke përmes me laçeve. Po nuk ka qenë pejgamber. Se ne gjithë e dim pejgambert janë tillë që nuk gabojnë, janë të pagabushëm. Nuk ka ndodhur pejgamber që të refuzon mesazhin e Allahu Gjellëshanu me predikut e popullit vet. Pra iblisi nuk ka qenë për pejgamber. Po ka qenë ai i cili ka përcjell lajmet te, cilat i ka marrë prej me laçet prej Allahu Gjellëshanu tek e xhint. Kjo është e para. E dyta thonë se ai ka qenë një ibadetxhi i madh. Çfarë do të thotë kjo se? Mund ta kalosh ymrin në ibadet krejt, në fund ti prishish gjitha. Mos çuditemi domethënë me asnjë hiç. Prandaj na alhamdulillah në dinin ton nuk lidhemi me persona. Po lidhim drejt me dinin ton. Nuk ka të na të bëjmë be për një hoqë se ai ka më konë gjithmonë i drejt. Kur s'ka me deviju, ja. Në ato nuk lidhemi, sikur se që e kanë dërvisht për shenjën e tyre. Jo veç këtu më thonë vendin tonë, por gjithkund në botë ndodh ajo te ta që çka do që vepron shehi, për ta është i shehi po bën ibadet. Shehi po bën ibadet. Sa që thonë dietarët, aq lart kanë shku ata, edhe nëse e shohin shehin në faqe zillëke. Ata në shpreket ndryshe. Edhe nëse e shohin në faqe zillëke,
ju do të ashtu i kanë mësuar aty. Ata i kanë thonë që thuni po bën ibadet. Nuk guxoshti më thonë çfarë bën gjuna. Do të thotë mund me qenë ibadetxhia më e madh, por i vjen momentet kur njeriu i ka të zbaticat e veta, rrshet që mos më çu më kur për ymër. I tillë ka qenë domethënë shejtani, një prej ibadetxhive i cili ka arrit atë shkallë sa që të jetë me laçë të bëj ibadet. Kur erdhi urdhri Allahu xhalla shanuhu, ka plej me një mallësi, arroganca, refuzoi atë urdhër të Allahu xhalla shanuhu, edhe ndodhi me to, çka ndodhi. Edhe një variant tjetër është se si arriti shejtani me ta, thuhet se pasi që me laçet i sulmuan e xhint, shejtani ka qenë i vogël. E kanë bart me laçet me veti. Do të thotë është rrit me laçet. Kur ka urdhri Allahu xhalla shanuhu me sejdë Ademit alayhi salam, e ka kap edhe shejtanin. Edhe pse këto domethënë që i përmendëm, gjitha janë me kader të Allahu xhalla shanu për marr momenti që shejtani më qenë armiku më i madh i insanit. Për ato edhe e boni mendje mallësia e tij, të largohet nga mëshira Allahu xhalla shanu, prandaj shikojmë rrezikun e asaj sa domethënë sa i madh është ky rrezik i kësaj smuje të mbrëmshme. Nga ana e parë domethënë pam se shejtani është imami i mendjemallëve nga ana e shejtanëve. Gjinëve. Pa thua kush është udhëheqësi i mendjemallëve nga njerëzit e që përmendet deri në ditën e gjykimit, ai është Firauni. Para mendoni domethënë gjëra të vogla ndori kishin dhënë në jetë, edhe dike që më tepër s'mund bën, veç i lëviz ato për një vend tjetër. Ju thoj ka atyne se krejt janë me lejen teme. Thë kjo është ky Nili që po ec këtu pari, që po derdhet në mesdhe, thot prej meje. Edhe kulmin e mendjemallësisë tinë ku arriti, ku tha ana rabbukumul a'la, unë jam Zoti juaj më i lartë. Edhe Allah xhalla shanuhu njerëzve të tillë, mendjemallëve, dëgjoni se fundi e objer. Ne kemi thojmë disa njerëzve më mbyllën zemrat çysh këtë dynja. Pra Allahu xhalla shanuhu u prej natyre xhehenemin çysh prej këtushit. Edhe nuk ka për ta më muçel në derë mëshirës të Allahu xhalla shanuhu që ti ka pa ta të kthehen. Një prej tyre ka qenë domethënë Firauni. Allahu xhalla shanuhu në Kur'an na thot kadhalika yatba'u Allahu ala kulli qalbi mutakabbirin jabbar. Kështu Allahu xhalla shanuhu vulos zemrën e çdo mendjemadh i arrogant. Mutakabbir jabbar. Që do thotë se njeriu prej gjunave që ka bërë, siç është udhëhesi i prisi i mendjemëdhëve Firauni, Allahu xhalla shanu mshon vul atyre çysh në këtë botë. E dietarët mendjemëdhën e kanë përshkruar kështu. Thonë është mendjemëdhë sikurse një njeri kur hyj me një kodër, edhe i shën njerëzit krejt val. Për atë jeshit. Kur e këshirin njerëzit atje në alta, ata shojnë të vogël. Çesa është mendjemëdhë sa. Shëvetën kështu, pinalt, ata këtë vëllë atje. Ata shëshojnë ata? Për njëjtë. Veç se mashtron vetën, i do këtë së është që dikushi, prandaj kjo dhe më thonë veti, Allah i në rujë dhe më thonë, ta kemi ka thonë pejgamberi alayhi salatu wasalam, la yadkhulul janna man kana mithqala dharratin min kibr. Nuk do të hinë gjeneta i cili ka edhe sa grimca qibër. E as ma tepër do të thotë mes veti. As ma tepër mes muslimanëve. Ka dhënë Allahu xhallahu shanu diçka të ka veçuar ndaj tjerëve, ti tash i rri pak ma distancë. Pse se si e me mu. Se unë jam në ryshe jam unë. Qoftë me pasuni, qoftë me shkollë, qoftë me pozitë, qoftë me ato. E mas tepër mi do më thonë, mas tepër, me një masia i kap, janë ata që kanë pozitë. Janë ata që kanë pozitë. Se shohin që kanë shumë gjona në dorë, edhe me aprishti, shka s'të banë, aty, me menja tina e mërmenja, se gjithë shka të banë. Prandaj, ajo që ka pejgamberi alayhi salatu wasalam është, që na porosit dhe në këtë rrejtjen, edhe ca grimca me pasi me një madhësi, nuk do të hynë. Pejgamberi alayhi salatu wasalam në ka të rejkë vrejtjen në këtë smuje të mbrëmshme që shumë pak e vrejmë neve ndoshta edhe në marrëdhënie me njëri tjetrin. E dyta është mburja.
kush jam unë s'është kërkush. Do thonë e dyta, smuja e cila njerëzit i kap çu thojmë, nisin nga gjërat më të larta dhe ato më të ultat. Do të thonë burrin prek në komb, kush jemi na shqiptarët, të tjerë s'janë kërkon. Kërkush nuk është. Na keni miletin çka bëjmë. Kur kthejnë në tjetër turqit, kush jemi na, si me kërkush. Do të thosh kërkush, sikur na. Na ashtu e na kështu e tjerë ta. Fillon pra nga kombi, që thëmë në nacionaliteti, edhe shkon të poshtë mandajna. Fisi jonë, kush o fisi jonë, se dini në historia shkon e heron fisin dikur. Kthehet familje. Kush është familja jonë, kush është s'ka. Mburje. Shkon mandej edhe me vllaznit. Kush jam unë, as vllav jam s'është sikur sa unë. Saqë kur rri kjo punë, do të thonë puna nacionalizmit, mburjes me nacionalizmin, me ato shka keni vete e sen, shkon edhe gjonat më timta. Do të thonë edhe qenin që e ka të shtëpia, thotë është më i mirë se qeni këshis atje. E macën që e ka me mit e gjithçka. Mos i hefti insanit në qef, kjo më mbur, se vetëm vetja i dokët në ato. Pejgamberi alayhi salatu wasalam për këto na ka thonë, da'uha fa innaha muntina. Lëna ato se është muntina i bjerë gjë që e presht po që i vjen era. Jo vetëm që është prish. Lëna se i vjen era, është një gjë e presht me erë, e kalpt. Kështu pejgamberi alayhi salatu wasalam na ka mësuar ato që të mburrni. Po gjithmonë pejgamberi alayhi salatu wasalam na ka treguar kriterin për kur dojmë me mat veten me tjerët. Jo vetëm me një shoqëri muslimane, po në botë përgjithësi, e masin veten me devotshmëri. Inna akramakum indallahi atqakum. Më i miri për ju është ai që është më i devotshëm. Ka thënë pejgamberi alayhi salatu wasalam, me ju ardhën kryje, me ju dhec, nëse e ka fytyrën si rrushi thot. Kjo rrushi thot çish rrugë çish bën? Si rrushi thot, çashtu më e pas fytyrën, respektoni ata. Që do thotë kjo? Se nëse ai e ka devotshmërinë, e ato i ka këto vetit, nuk i këshyren fytyra as fizionomia, prandaj në hadithet e pejgamberit alayhi salatu wasalam Allah xhallahu xhan nuk shikon fizionominë juaj, as në, domethënë ato dukjet që i kemi, po shikon zemrat e juaja dhe punët e juaja. Je me zemrat e Allah xhallahu xhan me punë, ti je çaj. Ai e gjermane, amerikane, ai e shqiptara, turka, gjermana, shka absolutisht kërkon, ndoshta s'keni dëgjuar një hadith pejgamberit alayhis salam, që gjëja e parë që do të pyetemi na në varr, a di çim mësuat na këtu pikojt je. S'ka pikojt je, shka ki bon. Ka ki ardha se as intereson me laçë ai gjerman amerikana. Çka ki bon? Imanin tënd, punët e tua, çito. E ku metën gjitha ato që u mashtru? Ç'është u mashtru njerëzit në sunet gjonave? Kur ballafaqohen me të vërtetën, e shohim se nuk ka asgjë atje. Tjetra është hasedi apo zilia. Kjo smuje për cilën pejgamberi alayhi salatu wasalam ka thënë, hasedi i ha punë i djeg punët e mira, sikurse zjarri që i djeg drut. Do të thonë sa do punë të mira që ka njeriu, kur e ka haset, zili, një vllot vetin që ka mri diçka, ka bon diçka, ja ha gjitha ato punë që ka pas. Prandaj thojmë për hasedin, zilin i ka dy efekte ajo. Dy efekte. Ose e shkatron personin që ki hased, ose vetin. Prandaj thuhet një prej shkaktarëve të kancerit që u bën që është edhe ky. E ha njeriun prej mrena. Edhe smujet qaf sheqeret domethënë tensione ato që bën, që thënë dietarët shumë domethënë njerëz që i kap, këto smuje që i kapin këto smuje janë prej edhe hasetit. E hasedi është domethënë kur njeriu xhelozon, e ka zilin i njeri një të mirë që është dhe nuk ndalet të xhelozua ato, të pas zili derisa të hiqet ajo. Pra Allah i na rujt, një smuje kjo e tjetra për cilën ka thënë pejgamberi alayhi salatu wasalam, ju ka kap juve një smuje e popujve të mëhershëm. Ajo është të hasedi,
zilia dhe urrejtja. Do të thotë kjo është një prej smujeve cilën pejgamberi alayhi salatu wasalam edhe shumë domethënë hadithe tjera na ka përmendur këto, po edhe është një veti e çifutve. Wadda kathirun min ahli al-kitab law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffara. Dëshirojnë shumë thot prej tharëve të librit që t'ju kthejnë juve pas imanit juaj në kufër, vetëm t'u pas zili. Domthonë para çdo tjetër vetëm zili t'u ja pas. Kjo është vetia e çifutve. Tjetra është urrejtja. Na një smuje tjetër kjo ku njerëzit nga varësisht është formuar familje të veta, se na kem problem me temel. Do të thonë shoqëria jo ka problem me temel. Ne nuk i kem të mëdhajt për me eduku të vegjlit. Jem prish të mëdhajt, komunizmi ka bu vetën 40 ku sovjet, edhe ai që s'ka shka t'jep. E s'ka për veti më të dhon ty, normal që jo. Kështu që ashtu i kanë formu fëmijët në shtëpia, në ritme atë formim tyre sënd. Edhe kemi njerëz të tillë që me pa në fytyrë dikon, hiç pa ngjoftë pa kur gjë. Kjo thotë ka fytyrën e rrejtës. Çfarë urrejtje kjo, çka kiti në pamje të parë, hiç pa ngjoftë, hiç pa ul me ta fytyrë të rrejtës. Do të thonë nuk e do pa kur gjë hiç, pa ditë fare. Do thonë është një gjë që te ne muslimanët, do të thonë nuk duhet absolutisht të jetë prezente. Jo vetëm do të thonë mesin ton, por edhe me të tjerë që s'na kanë bën kur gjë. Edhe me të tjerë që s'na kanë bën kur gjë. Vetikja e pejgamberit alayhi salatu wassalam, pra buzëqeshja, afrimi, ta duash tjetrin, e ka qenë vetia e pejgamberit alayhi salam, prandaj edhe e kanë dashur edhe vetë qafirat. E kanë dashur pejgamberin alayhi salatu wassalam sepse nuk me gjithçka që i kanë bën, torturat, maltretimet që i kanë bën, ai prap ato rrejtje domethënë që kanë njerëzit me zveti kur ndodh mes tyre diçka, nuk e ka bajt me ta. Nuk e ka bajt me ta. Për ato Allahu xhalla shanu ja tregon këtë një veti pejgamberit alayhis salam të vetën që ka pas, ku i thotë wala kunta faddan ghalidha alqalbi faddu min hawlik. Sikur të ishe i ashpër, arrogant, zemërgur, me tjerët do t'i kishin krejt për teje. Fe bima rahmeti min Allahi linta lahum. Me mëshirë të Allahu xhalla shanu ti usull but me ta. E pejgamberi alayhis salam edukatën e ka pas të marrë direkt prej anës Allahu xhalla shanuhu, pra kujdesi Allahu xhalla shanuhu kanë për pejgamberin alayhis salam në gjithçka. Për ato pejgamberi alayhis salam ka thonë adabani rabbi fa ahsana ta'dibi. Do të thonë me edukoj mu Zoti im në edukatën më të mirë. Po jonja është se të ecim gjurmëve të pejgamberit alayhis salam, ti marrim gjitha ato veti që i ka pasur. Dhe jonja është që duam diçka për Allah dhe të urrejmë për Allah dhe për asgjë tjetër. Jo për interesat të dunjas ta urrejmë dikun, apo për diçka që e vogël na ndodh në dynja ta urrejmë. Andaj pejgamberi alayhis salam ka thonë men ata lillah, ai që e për Allah, wa mana lillah, dhe nuk e për Allah, wa habba lillah, don për Allah, wa abghada lillah, urrejn për Allah, wa ankaha lillah, martohet për Allah, faqad istakmala imanuhu, është plotësuar imani i tij. Do të thonë këto hadithe edhe tjera të pejgamberit alayhis salam, cilat na tregojnë se ne nuk guxojmë, domethënë, të jem ata që bajmë urrejtjen mes veti për gjëra të cilat janë thjeshtë në dynjë dhe mund të kapërcejnë lehtë, po porosi tjetër e pejgamberit alayhis salam të tia domethënë që është wala tabaghadu. Tabaghadu domethënë mos mbani urrejtjen ndërsjellët, jeni me tjetrin. Dhe tjetra është që bolla çuditshme edhe kjo është arabisht i thonë lojë. Shqip ju nuk e më thonë disa variante më dhon disa fjalë. Po na kanë dhënë këtë fjalë. Ujbi vjerë mu krejnë mu vetë knaq vetë knaq në të farë gjuhën popullore të na me thonë u dashurun veti. Le ujb të me thonë sukuron ne s'është kërkush. Çka të shohësh tjerë dokën kur gjë hiç. Një mendim të vetën me dhon për diçka, sot ja kum çellu. S'është në rryqë, veç ç'është është. Ç'është domethënë është në vete i vetë kënaqur. Kjo është që pejgamberi alayhi salatu wassalam
na ka tërhequr vrejtje ku ka thonë 3 gjëra janë shkatrimtare. Që tash, shkatrimtare. Dhe kur thojmë na për këto shkatrimtare, e kap në 2 aspekte. Në ato të dynjas, domethënë, si pasojë e këtyre veseve kush i ka, e shkatron njeriu këtë dynja, po se po edhe në botën tjetër. Sepse vetë kënaqja do të thotë ti vetës ti japish gjithmonë drejt. Dhe kur kush s'ka për kur gjë drejt. Edhe ta shohësh veten në çdo aspekt më superiori. Tu ja nis pra asaj shka ki fizionomin tënde, s'ka më të bukur se unë, ç'kjo një, s'ka më ditën se unë, më i mençëm, më talent, më ato, më, domethënë gjithmonë veç veten e vet. E pejgamberi alayhi salatu vesselam, domethënë pikërisht për këtë, për këtë vetë kënaqësi të njerit që e ka, e që ne i thojmë o dashuron veti. Domethënë një smuje që i kap valla disa dhe me të vërtetë është vështirë mja gjeti ilaçin atij. Vështirë mja gjeti ilaçin. Pse duhet mja thyj ato njerëz çka kanë veti ai, që është vështirë dikush mi thonë ti era në mirë, po duket vetja i bukur, po si ashtu. Mi thonë edhe më poshtë bjer. Ti duket vetja më e mençur, po nuk je ashtu. E derisa ai ta kupton vetin se nuk është në këto gjona, ta ul veten sigurisht që kanë vepruar sahabët, po edhe modeli ynë, domethënë më i pari, pejgamberi alayhi salatu wasalam. Ta merrat modestia, të thjeshtësitë të pejgamberit alayhi salatu wasalam, që i bonte punë të shtëpisë, domethënë pejgamberi alayhi salatu wasalam bashkë me gratë e tij, që bonte punë njëjtë me sahabët sikurse që bën ata, në ndërtimin e xhamisë në Medinë, hapjen e Hendekit në luftën domethënë në Ahzabve apo partive që aleancave që u mbledhën kundër pejgamberit alayhi salam. Vetë ka punuar aty. Mandej pejgamberi alayhi salatu wasalam luftat e tija, domethënë çdo gjë. Që shije veten, ule veten në atë shkallësa që mos duket vetja më superiore se të tjerët, edhe ty vetja në shef në atë masa që mos duket kurkush kur gjë. Pejgamberi alayhi salatu wasalam atë rrek vërejtën thot, një njeriu që duke ecur në tokë, kështu, i vetë kënaqur, s'ka sikur unë s'është kurkush. Thot vetja vet pi duket në atë formë ashtu. Allahu xhalla shanuhu yashai tokën atij. Shkon tash, yashai tokën atij. Ai thot është duke ecur në tokë. Vazhdon të jetë në tokë. Thot pejgamberi sa deri në ditën e gjykimit. Muttafaqun alayh. Do të thonë Buhari dhe Muslimi transmetojnë këtë hadith. Arsyeja pse? Vetëm pse siguron s'ka kurkush. Prandaj shohim do të ka të hesin sikur të fluturue. Hy. Ati në kështu, thuj se ku çfarë punë për presin, këti kështu, as do thuj se çfarë angazhimi ka, çka ka te ka. Kush ai duket vetja ka të ec. Telefonin, gjitha këto domethënë që tregojnë se ai njeri ka që smuja e ka në veti. Vesh ta shohin tjerë, duket para tjerëve të bëhet. Domethënë një smuja kjo tjetër e rrezikshme për cilën pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thonë, shkatrimtare në këtë botë edhe në botën tjetër. Smuja ka të shumta, domethënë të brendshme, po neve edhe një të fundit edhe me kaç po përfundojmë, domethënë po e përmendim, ajo është sifaqësia, domethënë. Edhe ajo është puna e brendshme kur njeriu i bën punët për me pa të tjerët. Për me pa të tjerët. E Allah i na rujt, domethënë prej kësaj smuje, kur neve punën tona e bëjmë, e presim që tjertë na thojnë mashallah, pos na thonë mashallah, s'na duket që kemë bën diçka, pos na thonë bravo çka bone, të lomt, për kokë i Zotit ato, nuk i duket që ka kryer ai punë. Është ai person i cili pret lavdatat, miraditë e njerëzve, kurse pak pret prej punëve të gjete Allahu xhalla shanuhu pi thot në ditën e gjykimit atyre të cilët i kanë bërë këto vepra për sy e faqe, i kanë bërë për tjerët, thot unë jam më i pasuri prej shureka, partnerve, ortakve. Ai i cili thot më ka bërë shirk mund punën e tina, thot unë ata dhe punën e tij e lën ditën e gjykimit. Kurse në hadith tjetër pejgamberit alayhi salatu wasalam, thot pejgamberi alayhi salatu wasalam, shkoni merrni punët e juaja xhanit te ata që i keni për ata që i keni bën. A të jep dikush në të botë diçka posa Allahu xhalla shanu? Absolutisht jo. Prandaj domethënë edhe kjo smuje është ajo e cila i ka kap domethënë edhe ne muslimanëve
nuk na do këtë kur gjoni punë që e bëjmë nëse dikush nuk na thot mashallah se nuk na lëvdon. Allah i na ruajt prej këtyre gjanave. Ma tepër nuk kem çka e zgjasim. Këto janë cilat duhet kemi kujdes në jetën tonë të kemi dhe gjithmonë të marrim model jetën e pejgamberit alayhi salatu wassalam, si ishte modest, si ishte i dashur domethënë me muslimanët, si çdo herë ja donte të mirën, hajrin muslimanëve, nuk ishte që i urrente për diçka kur ata bonin, po pejgamberi alayhi salatu wassalam nga dashnia e tij që kishte për ta, nga dhimbësoria e tij që kishte për ta, nuk u gjante më një herë domethënë ta ngushton. Siç mundohemi të veprojmë në diçka kur e zon dikon gabim, po gjithmonë pejgamberi alayhi salatu wassalam kur dikush gabonte, u ngritte, hypte në hutbën e tij, domethënë në mimberin e tij dhe i thoshte çka është puna atyre që vepruan kështu apo ashtu apo ashtu. Dhe kur pejgamberi alayhi salatu wassalam nuk ka përmendur dikun me emër mi thon se filoni dje që shtu ka vepru apo kështu ka fol apo ashtu, po gjithmonë pejgamberi alayhi salatu wassalam i bonte këto gjona anonime për arsye se mos ta lëndonte dikun. Andaj tjetë pejgamberi alayhi salatu wassalam për neve shembull në gjithën ato çka neve veprojmë dhe ajo çka duhet trumi në jetën tonë, mas shumë të janë, domethënë smunjet e mbrëmshme. Se mos na thamë edhe më herët, ato të jashtmet i dim, mundës mos më fal namaz, vjen dikush të këshillon. Inshallah kur jemi me një madhe, kur po urrejn dikun, e akizili dikun në stadim atë moment. Atë moment nuk ka dim. Mund më të pa dikush me birë në dorë, më të këshillu, veç më të pa se je i vetë kënaqur, i dashurun vetën tënde, aty nuk e dim neve. Aty nuk e dim. Prandaj lutem Allahun xhel shanu që na përmirësoj në jetën tonë, edhe të bëhemi pishtara për bartës këtyre mësimeve edhe nëpër familjet tona. Domethënë mos të bëhemi tillë që kemi marr hajrin e kemi për vetë dhe s'dojmë ja pa tjetër kujt. Nuk dojmë ja pa. Kësaj bjerë kjo njëjtë, nëse ti nuk i flet dikujt para ato çka dëgjon, çka lexon, do të thotë se ti po mjafton me ato që atë hajër ta shohësh në vete, kurse tjetri s'pja dëshiron. Është normale që na kudo që shkojmë do të ballafaqohemi, domethënë me vështirësi. Pra rrugët e davetit gjithmonë janë të vështira. Kur kush mos ta mendon se janë të lehta, edhe ka të shkojmë na dikon me fol, na presin me lule ata neve. Ja. Kloms. Bravo, halal të kof, qenë një lule masin këshillove, jo, përkundrazi, do të gjejmë vështirësi më të mëdha, prandaj rruga e hakit na thojmë i ka ato vështirësitë e veta, edhe rruga për xhenet ka thënë pejgamberi alayhi salatu wassalam është shtruar me vështirësi, kurse rruga për në xhenem është me lehtësi. To që ballafaqohemi neve me në shoqërinë tonë, qoftë me prindë, me familje me to, lypet me pas një urtësi. Jo çdo herë neve domethënë jemi në hak. Se edhe hakën, ku ta japish dikujt, ja japish do të më dhon pak më ndryshe. Nuk është haki se na një ilustrim të vogël po ja bëjmë na kështu thjesht. Marrim baklavën për shembull. A është e keqe? S'është e keqe. Po tash po u çove ja dhae me buzëqeshje, më thon urnanie, ju boft mire, ato është ndryshe. Është ndryshe me marrë ja gjujt baklavën, gjuja çashtu. Ja. As boft mira, as hiç kur gjove që alën tavolinë edhe hec. E njëjta është baklav. E mirë, po si ja ke ofru, ajo ndryshon. Prandaj kur i shohim ato dështimet nëpër familjet tona mos sukseset, kur mos t'ja lëm se çdo herë njerëzit janë tillë kryeforte, nuk pe kapin e ato, jo, po t'ja lëm fajin edhe vetes tonë. Çu shpe ofrojmë neve atyre. Porosia Allah xhalla shanuhu ud'u ila sabili rabbika bil hikma wal maw'idha al hasana. Thirr në rrugën tënde, Allah xhalla shanuhu thot pejgamberit alayhis salam, me urtësi e me këshilla. Me urtësi me këshilla. Do të thonë ajo është çka kur shkojmë t'ia ofrojmë neve dikujt, ata është t'ia ofrojmë formë më të mirë. Prandaj një prej davetxhive në Saudi kjo ka ndodhur kjo ngjarje. Tu bashkëpunu me një shoqat, e kanë ngarku që del në shtëpia dhe të kërkon ndihmë. Edhe shkon me një shtëpi një arrogante aty dhe më shon derës. Del ai, thotë çka të ka gjetë. Thotë jemi shoqat, kemi dalë për të varfër, për jetima me ndihmë anë.
Thot, a përqiton këtë dala? Thot, përqiton kushtë tjetër edhe pështyn. Mos i ta pështyn. Jem shel derën, këj prap derës i thot, qel derë, thot, çka kitash? Thot, këta që ma dhaja, tha, kjo është për mua, kjo diçka për Allah. Ato s'u ne bon. As pa te për shqiptari, dhe me thonë, se kam shumë derës, a kjo është, ne shkelm, ne kriz diçka. Po, kur e bën njeri një punë për Allahun xhaleshanuhu, i përbin gjitha, i përballon gjitha. E ky njeri që ky arrogant që ishte kështu, kur ja boni kështu, filloi me çajt. U zbut, u bën një pita vetëgjive. U kthy. Domethënë se të rradhni më me gjet ato. E kemi wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a. Nuk barazohet e mira me të keqen. Idfa billati hi ahsan, largoje të keqen me ato më të mirë. Vetike pejgamberit alayhis salatu wassalam, kur nuk e ka kthy të keqen me të keqe, po të keqen e ka kthy me të mirë. Keqen me të mirë e ka kthy. Idfa billati hi ahsan, fa idha alladhi baynaka wa baynahu adawa ka'annahu waliyyun hamim. Se nëse ke ti me një person diçka, çaja që e ke kthy ti atë keqe që ta ka bëj me të mirë, shndrohet në miqësi. Po çura jeti përfundon mandena. Wa ma yulaqaha illa alladhina sabaru. Edhe këta, këtë vetis, mund me gjithë vetëm ata që kanë sabër të madh. Sabër të madh. Sabër të madh. Ato pak kanë. Wa ma yulaqaha illa dhu hadhin adhim. Edhe këta nuk e gjë, nuk e ka vetëm ai i cili ka një nafak të madhe. Nafak të madhe, kështu Allah xhaleshanu ka thënë se jo çdo kush ja bësh një të keqe me ta kthy me të mirë. Po edhe jo, nuk kemi na ata që na bën dikush një të keqe, t'ia kthejmë ashtu me të mirë, që ti përfitojmë ato çka, ato zemra të dobta të cilat janë tek njerëzit, prandaj në ato çka po folim ne, domethënë ti bartim këto në për familjet tona, është gjithmonë t'ja lëm fajin vetes mas parit, këshirim ku i kemi ato ngecje. Pse, domethënë kemi ngecë këtu, nuk po ecim përpara, s'po na dëgjon me ngruja, domethënë ngruja se ngan. Një grua se n'është në havale, kemi plikë x raste, po se n'është në havale se vetë s'është ai kërkon. Në ato e dim. Domethënë te shumë persona domethënë që enjoyim forma çysh mundohet ajo ashtu me bindat grua është kaq dështuar. Prandaj edhe ne domethënë ti kem parasysh këto ta bartim fjalën e Allahu xhaleshanu po formën më të mirë, pa mos bëhemi shkaktar që njerëzit tikim prej nesh për shkak se nuk dim ja dhon. Se edhe kjo mund ndodh. Ju bën mirën e baklavë, na thamë baklavën ta e përftyre. Varë që ja japish. Prandaj ne kemi kujdes, domethënë çu shpe afrojmë, shpe paraqesim këtë din të Allahu xhaleshanu të tjerë, edhe pse ata më na urrejt njëve, të shyrim gjithmonë sebepat të lypim tek ne. Nuk po thëjmë neve që çdo herë gabojmë, çdo herë jemi në ato që afrojmë, se ka edhe tillë që çysh du shepja bakllave ndaj sa pranon, po ti gjithmonë këshire veten, domethënë si ja ke ofruar ato. Prandaj lutem Allahu xhaleshanu të na përmirësoj gjitha punët tona. Wa aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiru innahu ghafurur rahim. أسرج القنديل واشعل واشعل همة